ka institucionet e tjera cilat duhet të mbrohen, si të thuash, dhe duhet të kërkojnë që është inspektorati punës. Pra nuk e din një përfaqësi e tyre. Ase kaluan në njëherë kjo përfaqësi në këtë lloj në këtë fasoneri. Po nuk, sepse nuk i din halka, nuk i din gjitha, nuk ka edukacion në lidhje me këtë. Nuk ka bile shumë institucione, ndoshta dhe gazetarët nuk e din se çfarë duhet bëjnë në rastin e një cënimi të drejtave në punë. Qartë, inspektorati i punës ndoshta për ditur dihet që inspektorati i punës duhet të kalojë. Po dhe në një vit që zonjat kanë probleme me pagat, i bie që ky inspektorat nuk ka bërë ndonjë monitorim. Po pra po inspektorati ka dhe një sasi të limituar punojnësish. Unë nuk është se po mbroj inspektoratin këtu, por inspektorati duhet të njoftohet. Në faqen e inspektoratit ka një formular i cili plotësohet për shkeljet ndryshme që ndodhen në punë. Dhe nëse ky duhet të plotësohet, por nuk ka njohuri nga zonjat që duhet ta bëjnë këtë gjë. Domethënë dhe e gjithë kjo është çështje mungese. E pyesim Ornela. Ornela, ju jeni ankuar ndonjëherë për shqetësimet tuaja? Po, kemi vajtë të zyre punës, po? Dhe zyre punës nga ka thënë që e njofim Zotin Erion Tahira, por nuk kemi që të bëjmë, drejtojmë gjukatës. Dhe në pamundësi ekonomike... Pra, nuk është zyre punës, për në vëndin e gabuar. Oke, okay, ja të zyre. Po, Ornela, ke shkuar të këzyre e punës? Po, të shkuar dhe bashkëshorti im, kam dhe bashkëshortin. Që ka qenë? Mirëmëngjes. Edhe ju punonjës keni qenë në fasoneri? Jo, unë jam Artion Bruhame, jam shoqë Ornelës. Po. Jam në kemp aktualisht. Po. Jam e qera. Si mund të ndodhin këto gjëra që unë jam flaku në rrugë tashmë? Dhe të drejtohem te disa banka ordinere për të jetë ullor ma lek. Edhe nuk i dihet fundi kësaj pune. Po, pra me njerë unë, sa po të mbaroj kjo, do të marrë numërin e zonjës, do t'jap numërin e komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi në FIER. Dhe që aty fillon, pastaj është inspektorati punës që patjetër ka përfaqësinë e vet në FIER. Inspektorati madhëmendja tani ka lëvizur, sepse çështja është bërë shumë mediatike. Sigurisht që duhet lëvizë më parë, ose dhe me denoncimin dhe me zonja, por rëndësi ka që të ketë lëvizur. Dhe madhëmendja që sot mund të ketë një kontrol, një reagim. Normal, një reagim, ato duhet shkojnë atje dhe të bëjnë një situatë si është puna. Pra, duhet ketë një deklaratë nga ana inspektoratit sepse ka ndodhur ky konflikt. Dhe nga ana tjetër ka dhe institucionet tjera që i mbrojnë ligjërisht zonjat, kështu që unë menjëherë do të thash dy nga përfaqësuesit e koalicionit për drejtat në punë janë nisur për FIER. Po ndërkohë, më njëherë do lidhem edhe me telefona dhe me gjëra. Sa sukses kanë këto raste zakonisht, Mirela? Tani, këto raste, faktikisht, nuk është se nuk kanë sukses, raste që ne ndjekim vetëm se procesi gjyqësor është shumë i gjatë. Më shkon 2-3 vite dhe zotëria ndoshta e di më mirë se unë. Ja, më pyesin. Shkon edhe më tepër dhe ne kemi pasur raste edhe të diskriminimeve të llojeve të tjera, sepse ligji për mbrojtjen e diskriminimit është shumë i gjerë. Dhe në fund fare, problemi këture rasteve është që këto përfundojnë vetëm në marjen e paga, pra në çështje administrative. Por pagat... Po dëmë shpërblim? Varet nga procesi gjysor, gjithka varet se si shkon. Nga proces, dhe nëse një proces një sot, mbyllet mbas 3 ose 4 vitesh, okay. Edhe për zonjan.